Satan njërës që masturbojnë në këtë botë, ditë në ringjallës dhe të kënë duar shtatë zëna. Ej, Zatë madhe, alhamdulillah. Pa më pa ka këshu mua betër sa të dush në për internet. Ka mua betër tila në për internet sa të dush, po e vërtet është që nuk ka transmitim të sakt. Nuk ka transmitim të sakt. Pa dhe kur e përkëthejnë, si e përkëthejnë. Ej, Zatë madhe, alhamdulillah. Pra ne duhet më martu, që mos me bo pytje tila. Sa atë që kanë probleme tila, ledzojnë mua betër tila. Edhe u bënë përshtypje. Kështu që mos e vononi martesën, as çunat as gocat. Rasti më i parë që të vjen me besim, të pëlqen sjellja, edukata, morali, më shoj se pastaj do të bësh pyetjet e duarve shtatzën, angelin duar shtatzën apo jo. Ja.